Nëse bëjmë një paraqitje të shkëlqyer secili prej neve, atëherë mendoj që mund të arrijmë një gjë të tillë, pasi Franca ka kualitete jashtëzakonisht mira, sidomos kualitete individuale ku çdo lojtar i tyre mund ta bëjë diferencën, dhe nëse ne e bëjmë atë lojën tonë, atë shpirtin tonë luftarak, dhe mendoj që do mund të arrijmë një fitore. Por mendoj për ne futbollistët nuk është e tillë. Si është një mundësi reale që tregojmë vlerat tona ka shenjë kundërshtari si Franca. Dhe pse mund duket pak larg nga ndeshjet zyrtare, mund të them që është një mundësi që të mosim forcat reale në prag të atyre ndeshjeve.